Ka pas afat që ligji për provimin e jurisprudencës për noterin dhe për përmbarusit është dashur të harmonizohen në afat për një viti. Nuk janë harmonizuar dhe që nga viti 2019 studentët nuk mund që në praktik të realizojnë. Tjetër thotë që nëse nuk harmonizohen, atëherë vlen dispozitat e ligjit për përdorimin e gjuhëve. Mirë po në aspektin, dhe me thonë, taksativ, këto provime regulohen me ligjet përkatëse. Dhe që për shkak se kjo shkaktoi probleme juridike dhe praktike për studentët të cilët provimet juridike i kanë përfunduar në ciklin e parë dhe të dytë në gjuhën shqipe, pra në gjuhën e tyre anëtare, ne dorëzohem iniciativë konkrete deri te qeveria që këto ligje të harmonizohen dhe të mos ngelen paqartësi në implementim. Ju iniciativën e dorëzuat më 18 mars, nëse nuk gaboj, dhe kërkoni që të harmonizohen pikërisht, pra bëhen ndryshime në ligjin për provimin e jurisprudencës, ligjin për noterin, ligjin për përbarim. Cila është përgjigjja e qeverisë? Kemi marrë përgjigje nga qeveria se iniciativa jonë është dërguar deri te Ministria e Drejtësisë si organ kompetent i administratës dhe ne si institucion do të presim dhe të shohim qëndrimin përfundimtar të qeverisë në lidhje me këtë iniciativë.